të njohim, të konsumojmë verën e duhur, kur i marim gjinin femërore. Themi që vajzat edhe gratë pin, e duan alkoolin, e duan verën. Po! E zjedhim apo pim qëfar të nadali për para? Jo, jo ne jemi më shumë delikate. Gjinia femër është shumë delikate. Nuk pim qëfar doshet na japin, kështu që ne e zjedhim. Unë për më tepër që po bëj dhe këto konsulencat që jam edhe pjesën e degustimeve, shoh që ka ndryshuar, po është një gjë shumë e mirë ajo që po ndodh, sepse femrat po e njohin më së miri atë që duan të pinë dhe të konsumojnë. Më thon verën, që fillojnë që nga se ka disa që nuk e pëlqejnë të bardhën ose nuk e pëlqejnë të kuqen dhe por atë që pinë e zgjidhin dhe varietetin dhe kantinën e zgjidhin në mënyrë perfekte. Domethënë, siç kujdesen për lukun, për atë veshin e gjitha dhe për atë që duhet të konsumojnë, e kanë shumë delikate. Dhe shpeshherë edhe të mëdhenjtë e kanë krahasuar verën me një femre, kështu që delikatese. Sa më, domethënë, sa më e vjetër të jetë aq më e mirë. Pastaj kalon te kuqja ajo është. E kuqja është kjo, po nuk vlen për të bardhën? Jo. Kjo shpreh pse? Jo, sepse janë shumë të pakta varietetet e bardha që vjetrohen. Me kalimin e kohës bën më të. Sepse vera e bardhë është shumë delikate, nuk bëhet kollaj, nuk është nga ata vera që mund të vjetrohet, vetëm shumë pak në raund botror, verat e bardha mund të vjetrohen. Është një shprehje që më pëlqen shumë nga Coelho, nga Paulo Coelho. Të gjitha vera, thot ai, duhet të provohen, disa duhet të pijen vetëm, por me të tjerët pini të rshishen. Tani, cilën verë do ta pim vetë, cilin lloj, varietet, dhe cilën verë tjetër mund ta ndaj me miqtë tan? Çdo kush nga ne ka një shije, dikush e do më të thatë, dikush e do më të ëmbël dhe nuk mund të përcaktohet, varet nga pjesa e individit e përzjedh. Dhe jo çdo kush ose unë për shembull për veten time të flas, nuk është se pi çdo herë po të njëjtën verë që unë mund të dua, sigurisht unë do të gustoj dhe shijoj. Dhe duhet të kuptoj edhe shijen e një varieteti ndryshe se ç'është, edhe kur ajo nuk është në fermentimin e duhur, se do të dalloj atë jo të mirën me të mirën. Për të pirë vetëm, unë them mund të pijet vetëm një gotë, kurse me miqt sigurisht që pijet një shishe, edhe 2 edhe 3, e të ilkaloj. Unë them se vetëm mund të pijet ajo vera që ka qëndruar aq shumë vite dhe është bërë aq e mirë me kalimin e viteve. Unë nuk e them atë, jo, jo. Jo për që egoist. Po ajo duhet të jetë më mirë, besoj. Ajo vetëm? Jo, jo. Me miqt e ndasë. Po nuk e ka thënë Paulo Coelho këtë shprehje. Po e ka thënë. Të gjitha vera do t'i provojmë. Ka vera që pijen vetëm, ka vera të tjera që ndahen me të tjerët. Pra, pastaj ajo e përcakton çdo kush. Ka një simbolik brenda, ka një kuptim të thellë, shumë i thellë si shprehje. Vetëm. Nëse rast do pi, do bëj një poezi, pastaj se e ka muz. Ja pra, prodhon diçka. Pra, prodhon diçka sigurisht. Ka dhe kjo të mirë të veta. Sigurisht. Gjithsesi, nëse...